Janë të strukturuara, punojnë me struktura profesionale dhe të pavarura nga politika. Ndërkohë, problemi i taksave mbetet problemi i madh për ju. Ka pasur një debat lidhur me taksat e larta dhe të ulta. Ju mendoni që vendin e ndihmojnë më shumë taksat e ulta apo taksat e larta? Natyrisht, çdo biznesmen po të pyetësh taksat e ulta do kërkoj dhe unë mendoj se këto janë modele të cilat i përplasin partitë politike dhe rione. Padyshim që unë mendoj që taksat e ulta janë më të mira. Taksat e ulta janë më të mira. Pse janë më të mira? Më të mira janë sepse imagjinoni që në 100 mijë dollar fitim, dikush thot 20% do t'i marrë shteti dhe 30% do t'i marrë privati. Një tjetër thot 20% shteti, 40% privati. S'ka rasti po ka shifra. Unë mendoj që privati jep shërbime më të mira dhe mund t'i bëj gjërat më mirë se shteti. Natyrisht që një pjesë e taksave do të shkojë ke shteti për të mbajtur gjithë po taksat e